Qa kone që të ka bon përshtypje mas shumë ti, Valire? Nëj komenti qytetarë ose dikush që ta ka interpretu rolin tanë ose dikush që ka shajt në këti ekonomi ambjet në marë gjithë dit, pa exageru, 50-100 mesazhe an vin në Instagram, dhe më thonë prej njerëzve që e përsilin kuraften, edhe mesazhet janë, më thonë 80% janë pozitive, ka raste kur dhe më thonë që përdu me cek një, më quen screenshota, qifti për shambull, bure një djallë një ditë ma ke quen screenshot një, një mesazh, ma ke prish grun, ha ha ha, qëre qa po më thët, a më dhe, e kish vetë gruja vetë a ki motrë ati, se kish po këtë në dishka nervos, ma na i ki letu mënyrën e komunikimit pasi qefta, për dhe pasi, e kena këti, po edhe kena këti të asin hëmar, që ta a ki motra, sa motra i ki, tha dhe, dy që shpekaluj, më thasi ma letë për lamën, edhe më boni për shtypje edhe ja ktheva mesajin, është për vjen mirë që pas këtë morën që ta një, që pjo shërbej ka diqka për mirë. Ka mesazhe shumë edhe ka njerëz që të përkrahin shumë. Madje edhe fytyra publike, domethënë kur ka nisë me më shkrujt edhe me më komplimentu për rolin, domethënë që ajo ka një gjë kënaqësi e madhe se e din që janë të pa edhe ata, ndoshta janë që ata njerëz që unë në rinin tam i kam favorizu, domethënë edhe i kam nejt mas tyne, e tash kur e shet çat njëtin për sa do të shkruaj ty të komplimentu për rolin që ti e ke, është ka gjë një farkënaqësi, kështu duron zemër, e lojmon është me destin. Këta që e thojnë këtë shqiptarët ku takohesh me ta, po të përcjellim me familje, që ta s'po besoj që ta thojnë. Jo, po, a di që më përshtypje që ka njerëz edhe të moshës së shtyrë, që dhe më thomë nalin edhe bëjmë fëtë. Bile shumë, s'ka shumë që e pata një rast, një qeft, burë e grua, ata dikon rreth 60, ishin konë që ashtu mosha, edhe unë e tupi kafe, ata po bëjnë, më falë, apo një foto, din, edhe isha edhe me Besin edhe me do kolegë tjerë. Thash garantin të lip dikon prej kolegëve, aty se krejt aktor. Edhe unë, jo që i njërova, po thjesht nuk ma mërë menja që e kanë me mu. A i kamariri po janë, tha, me ty, tha, e ka, bën një foto, thash, a, okej, për nuk e ditë, ta thash që e keni me mu, a, din, edhe që ke foja të këshyre me familje, të më thonë, fa na e këshyrim veç, fëmija e këshyrim veç, fa na e kushkujmë dhe më gjumit e këshyrim.